Pra, më lini të shkoj. Jo, jo, jo atje lart, jo! Tani më në fund do t'jesh një trup i vdekur, Romeo. Çerjana nuk do të lejoj të shpëtosh lehtë sot, Tom Gjeli. Më mirë që nuk jam në vendin tënd sot unë. Ju lutem dalni. Ju lutem. Dalni, po më vrisni. Ua, po më pëlqen. Tani më kuptove mirë, besoj, se çfarë u ndodh atyre që guxojnë të kërcejnë me të vetmen dashuri të jetës time. Lejlën, tërhiqeni! Ah, Ndaloni, ju lutem. Pra ty të pëlqen të kërcesh, djalosh, a? Të pëlqen të kërcesh. Po përse? Përse pra? Leila nuk do më doj kurrë. Po,